Tjetër skandal me të dhënat personale publikojnë pagat e mbi 637.000 qytetarëve të punësuar në shtet dhe privat. Prokuroria nis hetimet. Presidenti Meta deklaron se publikimi i pagave është një skandal i përsëritur pas atit të patronazhistëve. Opozita kërkon dorëheqjen e Ramës. Gjashtë mishej shpall lëvizjen e re politike të quhetur Po për Shqipërinë. Nisma synon të përfshijë opozitë të rinj dhe shoqërinë civile. Shoqatat e biznesit kundërshtojnë unison liberalizimin e energjisë. Dalja në treg të lirë shton kosto dhe sjell rritje të çmimeve. Ora 19:00 mbrëmje. Ky është edicioni i qendroi lajmeve në Vision Plus. Pas titujve do të shkojmë me radhë. Të dhënat e mbi 637.000 qytetarëve të Shqipërisë dhe të huaj janë bërë publike duke shënuar një nga skandalet më të mëdha në të dhënat me të dhënat personale. Lista që po qarkullon në rrjetet sociale përmban emrat e të punësuarve si në sektorin shtetëror ashtu edhe në atë privat, numrat e kartës së identitetit si dhe pagat përkatëse. Një tjetër skandal ka ndodhur me publikimin e të dhënave personale të qindra mijëra qytetarëve. Në media qarkullon një dokument i cili mban emrat e mbi 637.000 personave të punësuar në sektorin privat dhe atë shtetëror. Në këtë tabelë tregohet emri dhe mbiemri i qytetarëve, numri i kartës së identitetit, vendi ku ata punojnë dhe paga e tyre e deklaruar pranë sigurimeve shoqërore. Ajo që rëndon situatën është se në listë janë deklaruar një pjesë e mirë pagave të punonjësve të shërbimit informativ shtetëror, zyrtarëve të policisë apo në punësve të institucioneve në të gjitha nivelet. Bashkë me këta janë edhe persona drejtues në kompanitë private, madje edhe të shtetasve të huaj që punojnë në Shqipëri. Publikimi këtyre të dhënave sensitive ka bërë që Prokuroria e Tiranës të nisë menjëherë hetimet për drejtorinë e tatimeve dhe sigurimet shoqërore, nga ku dyshohet se mund të ketë rrjedhur informacioni. Hetimet nuk përjashtojnë as mundësinë që të jetë ndërhyrë nga jashtë në serverat e këtyre dy institucioneve, të cilat janë sekuestruar. Tashmë pritet që organi akuzës të kontaktojë me ekspertë të fushës për të zbardhur skandalin. Lista e pagave, një dokument në formatin Excel, tashmë është përhapur në rrjetet sociale dhe aplikacione të tjera duke kryer një shkelje të rëndë të dhënave personale të qytetarëve shqiptar. Për këtë arsye, Komisioneri Publik për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale u bën thirrje të gjithë atyre që disponojnë këtë informacion të mos e shpërndajnë dhe qarkullojnë atë. Ky është rast i dytë i publikimit të dhënave personale pas atit të patronazhistëve. Publikimi i të dhënave duke përfshirë pagat solli reagimin e menjëhershëm të presidentit Meta. Ai vuri në duke se ky është një skandal i përsëritur që duhet zbardhur sa më parë nga drejtësia. Partia Demokratike nga ana e saj bëri përgjegjës kryeministri Rama duke i kërkuar që të jap dorëheqjen. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar për publikimin e listës së pagave të më shumë se 600.000 qytetarëve shqiptar, duke vënë në duke se ky është një rast palishmërie i përsëritur pas skandalit të patronazhistëve. Në një deklaratë për mediat, kreu i shtetit deklaroi se të dhënat personale mbrohen me ligj, duke i bërë thirrje agjencive ligjzbatuese të nisin hetimet e të vënë para përgjegjësisë autorët. Por më i ashpër ka qenë reagimi i Partisë Demokratike, e cila ka bërë përgjegjës kryeministrin Edi Rama për këtë situatë, duke kërkuar dorëheqjen e tij. PD ka vënë në duke se lista e pagave i përket muajit janar të këtij viti, pak javë para zgjedhjeve, e sipas saj është përdorur nga Partia Socialiste për qëllime elektorale. Edi Rama duhet të mbajë përgjegjësi për këtë skandal të përmasave të jashtëzakonshme. Si mbrojtësi kryesor, frymëzuesi kryesor i skemës së palishme të patronazhimit për blerjen e pushtetit, qeveria e tij ka ekspozuar ndaj kujdo të dhënat e qytetarëve, përfshiv pagën dhe vendin e tyre të punës. Edi Rama do duhet t'jap sot dorëheqjen. Partia Demokratike i ka bërë thirrje sistemit të drejtësisë të veprojë pa humbur kohë ndaj autorëve të këtij skandali. Qeveria ka reaguar sot pas publikimit të dhënave që përbën një skandal të madh. Në një postim në rrjetet sociale, zëdhënësi i qeverisë Endri Fuga shkruan se Ministria e Financave dhe Ekonomisë po e ndjek
me shqetësim këtë ngjarje. Sipas tij, analizat paraprake tregojnë se nuk ka ndodhur asnjë eksport, nxjerrje digjitale e databazës së pagave për periudhën janar-prill 2021. Dokumenti thuhet në reagimin e zëdhënësit qeverisë ka një numër të ndryshëm nga personat e deklaruar dhe është bashkimi disa copëzave të ndryshme dhe nuk përmban të dhënën zyrtare që është emri i plot. Në reagim bëhet e ditur se Ministria e Financave dhe Ekonomisë po përgatit denoncim zyrtar për prokurorin. Kryeministri ka mbledhur ministrat antarët e kabinetit në një mbledhje të veçantë për të analizuar 100 ditët e para të qeverisjes. Në mbledhjen që vijoi për disa orë me radhë, secili nga ministrat raportoi në mjediset e një vile në Tiranë për punën e deritanishme, objektivat e përmbushur dhe ato në pritje për tu realizuar. Përveç raportimit të rezultateve të deritanishme, kreu i qeverisë u komunikoi antarëve të kabinetit edhe përparësit për muajt në vazhdim. Në programin qeverisë së Edi Rama si shtyllë kryesore vendosi rimëkëmjen e vendit pas tërmetit dhe pandemisë. Shtylla e dytë ishte mirëqenia sociale dhe zhvillimi i sektorëve të caktuar të ekonomisë. Po aq e rëndësishme, në përmbushjen e programit të qeverisë është edhe zbatimi i reformës në drejtësi, ashpërsimi i luftës ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar. Një lëvizje e re politike, po për Shqipërinë, kështu quhet ajo që ka shpallur sot Dashamir Shehi, kreu i lëvizjes për zhvillim kombëtar. E ka vënë theksin tek domosdoshmëria për krijimin e një harku të ri opozitar. Kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar Dashamir Shehi ka shpallur sot një platformë të re me emrin Po për Shqipërinë, duke synuar të përfshijë të rinjtë e shoqërinë civile në skenën politike. Shehi ka theksuar se në këtë situatë duhet zgjeruar spektri opozitar, duke shpjeguar se opozita nuk mund të varet nga një individ i vetëm. Sigurisht që mbrënda këti harku nuk duhet ketë askush më monopolin individual, asë si person, asë si parti, që e zotron ky vetëm gjithë hapsirën opozitare, se e shikoni se qëfar pëndofë. Ky është realitetin. Qofse duhet imbami këti realitetin, letë vazhdojmë këtë punë. Unë gjykoj që opozita ka nevojt bët një harku madhë opozitar i lirë, ato që me gjithmonë duan lirinë, që bënë gjurëm qumë sot për lirinë e për demokracinë, ku ka dhënë për gjithë. Brenda kësajt hynë edhe platforma. Iniciativa e Shehit vjen në një moment kur opozita është më e përçarë se asnjëherë më parë. Që prej momentit që Edi Rama fitoi mandatin e tretë, nuk ka pasur asnjë mbledhje mes krerëve të koalicionit opozitar. E përplasja mes Sali Berishës e Lulzim Bashës është i vetmi aksion politik që po ndodh në kampin e djathtë. Kryetarja e Komisionit Parlamentar Hetimor për çështjen e inceneratorëve Jorida Tabaku akuzon shumicën se po refuzon zbardhjen e të ashtu quajturës afera e inceneratorëve. Sipas Tabakut, bojkoti socialistëve është i pajustifikueshëm pasi mbledhjet e komisioneve parlamentare vijojnë edhe pse të hënën u zhvillua seanca e fundit plenare për këtë sesion. Tabaku paralajmëroi se nëse përsëritet kjo situatë do të shkohet deri tek paditë penale. Shumica, majoranca, tha Tabaku, me bojkotin e saj, po përpiqet të mbrojë personat e lidhur drejt për drejt me këtë aferë që nga kryeministri Rama dhe deri te zëvendësi i tij, Arben Ahmeta, ishin fjalët e Tabakut. Për orën dhe për datën e mbledhjes, ato refuzuan që të marrin pjesë. Prishtina zyrtare insiston se nisma Ballkani i Hapur i prek interesat e Kosovës. Drejtuesja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusare Lila, e cilësoi këtë nisme një pengesë për dialogun në Bruxelles me Serbinë. Sipas saj, Kosova ka nevojë për një nisme në të cilën të trajtohet si e barabartë. Me gjithë refuzimin e Kosovës, Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës, Ballkani i Hapur është një realitet i pakthyeshëm. U shprehen kryeministri Rama, presidenti Vučić dhe kryeministri i Maqedonisë Veriu Zaev në takimin e mbajtur në Tiranë. Për këtë çështje do të ndalemi tani, do të bisedojmë drejt për së drejti me zotin Jeton Zulfaj në Prishtinë, i cili është këshilltar politik i kryeministrit Albin Kurti, mirëmbrëma nga Tirana, cili është qëndrimi më i fundit për Ballkanin e Hapur, por posaçërisht për takimin e Tiranës, a solli diçka të re për Prishtinën zyrtare apo ishte thjesht vazhdim i procesit të deritanishëm? Mirëmbrëma dhe përshëndetje dhe faleminderit për ftesën.
dhe mundësin. Si që dini, të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor janë prezë pjesë e procesit të Berlinit dhe tregut të përbashkët rajonal, e cila i sjell 4 lirit për të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, dhe ato është pjesë edhe Kosova me drejta të barabarta sikurse çdo shtet tjetër në Ballkanin perëndimor. Iniciativa Open Balkan nuk është një iniciativë e re tashmë. Ajo për herë të parë propozua në Trieste nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić si Union Doganor, në atë kohë pa të refuzuar edhe nga Bashkimi Evropian, po edhe nga Kosova dhe aktorë tjerë. Pastaj erdhi si zonë ekonomike rajonale dhe në 2019, pasi që i refuzu hapja negociata Shqipërisë dhe Maqedonisë, ju e dini që Rama dhe Zaev shkuan në Novi Sad tek Aleksandar Vučić dhe nga ato dolën me idenë vjetër të Unionit Doganor si mini Schengen. Dhe në kjo refuzua prap vitin e kaluar në Sofi në samitin vjetor të procesit të Berlinit, u refuzua mini Schengeni dhe erdhen me tregun e përbashkët rajonal Bashkimi Evropian. Dhe këtë vit në Shkup u ringjall edhe njëherë ky mini Schengeni dhe erdhi si Open Balkan, pra dhe prap edhe njëherë në bërtë të Slovenisë u refuzua nga BE-a, sepse aty asnjëherë askush për asnjë moment nuk e përmendi Open Balkan. Por Vareli, pra, para dy ditësh ju e dini shumë mirë që e mbështeti qartazi hapur iniciativën e Ballkanit të hapur, edhe pse si shtoni ju deri tani Bashkimi Evropian ka qenë më së paku i paqartë për këtë nismë. Po, ne dëgjuam komisionerin e zotrit Orban, Varhili, i cili u shpreh në këtë drejtim, mirë po pam që në një qëndrim të zyrtar të BE-s nuk kam pështetje për këtë iniciativ. Gjithsesi, edhe Gjermania nuk e mbështet këtë iniciativ, e cila është sponsoruese e procesit të Berlinit. Dhe nëse keni dëgjuar zotrin Varhili, ai tha që e mbështesim për të rikthyer tek tregu i përbashkët rajonal. Ne tashmë jemi në tregun e përbashkët rajonal dhe nuk kemi pse të kthehemi kur të gjitha vendet janë aty. Unë kuptoj se është pak vështirë që të ecët para me konsensus, mirë po duhet ta kuptoni, sidomos Shqipëria, që në tregun e përbashkët rajonal konsensusi është ajo që ka mbron Kosovën nga Serbia, sepse Serbia dëshiron ta trajtoj Kosovën si palë të jo barabart dhe si jo shtet, dhe këtë e din Shqipëria dhe Edi Rama, sepse në secilin iniciativ Serbia mohon të drejten e barabarzisë së Kosovës në nisma rajonale. E kemi parë edhe në Cefta, ku refuzon që të heqë ulmikin madje nga kjo iniciativ. Leta rikujtojmë pak bashkë jeton, përse Prishtina, Kosova ndihet mirë në procesin e Berlinit, në një tryez ku është Serbia, dhe ndihet keq në një tryez tjetër me Serbinë, por që quhet Ballkani i Hapur? Sepse në procesin e Berlinit kemi pjesëmarrës dhe prezent të gjitha, kemi 10 shtete, duke përfshirë edhe Britaninë e Madhe që doli nga BE-a, por të gjitha ishin shtete anëtare të BE-s, dhe Gjermaninë si sponsoruese e procesit dhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Aty garantohet barazia e palëve. Aty Kosova merr pjesë si e barabartë. Është Western Balkan 6, nuk është 5. Pra, të gjitha shtetet konsiderohen të barabarta dhe se Kosova e arrin barazinë e vet në këtë proces. Ne në këtë proces ku jemi, pengesat kryesore i kemi nga Serbia. Dhe nuk do mend që ajo kur është e gatshme dhe shtyhet me Bashkimin Evropian që t'ia mohoj Kosovës barazinë në procesin e Berlinit, ku janë pjesëmarrës edhe vendet të BE-s, ju mund ta paramendoni sjelljen e saj në një platformë ku nuk është prezente as BE-a dhe as Bashkimi Evropian dhe nuk janë as rregullat e BE-s. Plus që është e panevojshme, është dy fishim i panevojshëm, sepse tashmë i kemi tregun e përbashkët rajonal. Nuk ka asgjë që mund të rri Ballkani i Hapur e që ne nuk e arrim me tregun e përbashkët rajonal. Faleminderit jeton Zulfaj, këshilltar politik i kryeministrit Albin Kurti, për të lidhje të drejtë për drejtë me Prishtinën, nga Prishtina. Ecim më tej.
Biznesi i madh kundërshton me forcë daljen në treg të lirë për të siguruar energjinë elektrike. Sipërmarrësit vërejnë se kostot do të rriten ndjeshëm dhe përpasoj çmimet e produkteve do të rriten. Shoqatat i kërkojnë qeverisë që të ndërhyjë për të mos lejuar thellimin e krizës. Të gjitha shoqatat e biznesit janë bërë bashkë për të kundërshtuar liberalizimin e tregut të energjisë që nis nga 1 janari vitit 2022. Ata argumentuan se çfar pasojash do të sillte dalja në treg të lirë e mbi 7000 bizneseve. Shoqatat e biznesit shqiptare dhe të huaja, pasi u njohën me këto ndryshime, kundërshtojnë këto masa. Pasi, ky ndryshim do të sillë si pasojë: rritjen e ndjeshme të kostove të prodhimit, të kostove të shpërndarjes, të magazinimit të mallrave dhe produkteve. E gjitha kjo do të reflektojë në mënyrë të paevitueshme rritjen e çmimeve të produkteve në tregu vendas. Rritja e kostove të prodhimit do të sjellë ulje të prodhimit, ulje të importeve dhe eksporteve, duke rezultuar në një tkurje të ekonomisë shqiptare, e cila do të pasohet me uljen e punësimit dhe me uljen e kontributeve dhe taksave. Vetëm kjo tryezë përmban mbi 150.000 punësuar, që do thotë që impakti, le themi, në produktivitetin e fabrikave ose industrive tona, po edhe të gjithë subjekteve ekonomike, është shumë i madh. Komuniteti i biznesit kërkon që rritja e çmimit të energjisë të reflektojë vetëm pjesën e importit që kryhet dhe jo atë të prodhimit vendas. Nëse qeveria nuk do të reflektojë, sipërmarrësit thonë se do të përshkallëzojnë qëndrimin duke nënkuptuar masa edhe më drastike si pezullim të punës. Subjektet tregtare janë gatshme të përballojnë atë me çmim burse atë pjesë që ne importojmë, qoftë importi është 18%, 20%, 30% apo sado që mund të jetë kjo vlerë sipas nevojave të vendit. Por jo blerjen e energjisë nga hidrocentralet publike, të paktën për sa kohë ne kemi dhe një vendim Këshillit Ministrave që ka shpallur emergjencën energjetike në vend. Protestat janë, të themi, faza fundit e një ezaurimi të gjithë procedurës ose të themi dialogu që ne kërkojmë radhë parë. Patjetër që nuk përjashtohet, ashtu siç edhe fazat e tjera dhe gjërat e tjera që mund të evoluojnë. Në kushtet e krizës së çmimeve të energjisë që ka prekur tregun e huaj, qeveria vendosi të vijojë më tej procesin e liberalizimit, duke detyruar që mbi 7000 biznese të mëdha të paguajnë energjinë sipas çmimeve të bursës, që aktualisht këto tarifa janë të trefishuara. Pas këtij qëndrimi të shoqatave, Ministria e Energjisë reagoi duke thënë se do të analizojë kërkesat e biznesit për të patur një qasje pozitive ndaj tyre. Në ditët në vijim do të publikohet dhe cili do të jetë vendimi i ministrisë. Një lajmë i keq që rritja e çmimeve nuk do të ndalet. Banka e Shqipërisë parashikon që situata mund të stabilizohet vetëm në fund të vitit tjetër. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se çmimet do të kthehen në nivelin e para krizës. Shtrëngtimi i çmimeve është një fenomen që do të na shoqërojë edhe përgjatë muajve të parë të vitit 2022. Pasi inflacioni kulmoi në nëntor në nivelin më të lartë të 10 viteve prej 3.1%, Banka e Shqipërisë thot se tendenca është vetëm në rritje. Kur t'i afrohemi fundit të vitit tjetër, do të ndjejmë një treg me çmime më të stabilizuara, por ato nuk do të kthehen në nivelet e para krizës, pra duhet të mësohemi me një normalitet të ri. Ka qenë një situatë deflacioniste, situata e viteve të fundit, dhe krejt papritur pas pandemisë, si pasojë e goditjeve të ofertës, ne kemi një inflacion të rritur. Bankat qendrore përgjithsisht kanë menduar që ky inflacion është kalimtar dhe ne vazhdojmë të mendojmë që goditjet e ofertës do të balancohen gradualisht në muajt në vijim, por kjo nuk do të thotë që inflacioni do të kthehet në nivelet e para kësaj periudhe. Pra sigurisht që inflacioni do të vazhdojë të mbetet më i lartë se ç'ishte. Në deklaratën e politikës monetare ne theksuam, qëllim mbikëqyrës të theksoj që objektivi ynë prej 3% do të jetë i mbivlerësuar, pra ne kemi një inflacion në nivelin e 3.2%, mund të shkojë deri në 3.6% parashikimi, por kjo është për tu parë, këto janë parashikime të cilat variojnë. Dhe në fund të vitit 2022, prapë ne parashikojmë që të jemi në objektivin ton të inflacionit prej 3%. Edhe një herë tjetër, Banka e Shqipërisë vendosi të mos ndryshoj politikën monetare dhe të vijoj me normat e ulta të interesit. Megjithatë, Banka Qendrore po ndjek me vëmendje situatën për të ndërhyrë në çdo moment. Në varësi të nivelit të inflacionit, atëherë dhe Banka Qendrore do të ndryshoj kahun e politikës monetare. Natyrisht që në një moment saktuar neve do të fillojmë normalizimin e politikës monetare, do të përpiqemi në rast se inflacioni nuk do të ketë goditje të forta, pra do të jetë sipas parashikimit ton, do të përpiqemi të vazhdojmë me një politikë monetare lehtësuese sa më gjatë. Në muajin e vijim një ndikim në lehtësimin e goditjeve inflacioniste pritet të jap stabilizimi i çmimeve të energjisë,
që do zbus efektin e çmimeve të huaja në tregun vendas. Operatori i sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike në qytetin e Vlorës ka zhvilluar ditën e mbrëmjes disa kontrole të befasishme me qëllim ndëshkimin e abonentëve që vjedhin energjinë. Aksioni nisi rreth orës 22 dhe ushtri në disa lagje të qytetit. Drejtuesit e operatorit thanë se kontrollet në Maca dhe në Rjet do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, pasi gjatë dimrit vjedhjet e energjisë janë më të mëdha. Sipas operatorit, të gjitha abuzuesit, por dhe debitorët që do të kapen, do të vendosen para ligjit. Në ditën e parë të aksionit u konstatua vetëm disa humbje në Rjet, por nuk pati penalitete. Mirupafshim. Kufizimet e forta të vendosura nga Greqia po sjellin një rënje të ndjeshme të lëvizjeve në pikat e kalimit kufitar. E njëjta situatë është edhe në doganën e Qafthanës me Maqedoninë e Veriut. Bie në maksimum fluksi i lëvizjeve në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Sipas autoriteteve doganore, shkak janë bërë masat e forta anti-Covid të vendosura nga qeveria greke. Gjatë tre ditëve të fundit, nga kjo pike kalimit kufitar kanë hyrë rreth 5.000 shtetas, ndërsa kanë dalë 2.746 të tjerë. Shifër kjo shumë e vogël krahasuar me ditët normale të qarkullimit në këtë dogan. I njëti fluks pritet të jetë edhe gjatë ditëve të tjera të këtij fundviti. Kjo pasi në ndryshim nga vitet e kaluara, emigrantët pritet të shmangin ardhjen në Shqipëri për festa për shkak të kufizimeve të vendosura nga shteti grek. E njëta situat paraqitet edhe në Kakavi. Rregullat e reja do të jenë në fuqi deri në datën 10 janar. Të gjithë udhëtarët, përfshirë edhe fëmijët mbi 5 vjeç, për të kaluar drejt territorit grek, do të jenë të detyruar të paraqesin tampon, pavarësisht nëse janë të vaksinuar apo të shëruar. Lëvizje të pakta ka patur edhe në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës. Gjatë këtyre ditëve, nga Maqedonia e Veriut kanë hyrë 4.817 shtetas dhe kanë dalë 4.785 të tjerë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, njoftoi sot hapjen e tregut të ri të rrobave të përdorura në Selit. Për një vit, tregtarët e komunitetit rom do të punojnë pa paguar për licencë. Këtë të mërkurë është hapur tregu i rrobave të përdorura në zonën e Selitës në Tiranë. 100 familje të komunitetit të rom dhe atij egjiptian do të ushtrojnë aktivitetin tashmë si tregtar të rregullt. Më në fund ka ardhur dita ku nga 30 vite që mbajmë në tranzicion, ku Romi dhe Egjiptiani ishte në periferit shoqërisë, sot themi me të njëjtin dignitet që ne trajtojmë çdo qytetar të Republikës Shqipërisë që jetojnë në Tiranë, që do të jetojë me punë ndershme, kemi një ambient i cili për një vit do të jetë pa asnjë kosto, pa asnjë pagesë. Edhe pse pagesa është modeste, po është një mënyrë për të dhënë një mesazh dhe për të thënë ne do shesim mbi një tesk, ne nuk do shtrihemi në tokë. Ne nuk do provojmë rroba nga toka, ne do respektojmë higjienën, se jemi akoma në një betejë me pandeminë dhe do jetë falas për një vit si një mënyrë për treguar që ne duam të japim të njëjtin respekt çdo komuniteti, çdo qytetari që do të jetojë me dirsën e vet. Në mënyrë simbolike Velia i shpërndau tre licencat e para për tregtarët. Sot e kam një kënaqësi të jashtëzakonshme që të jap tre licencat e para, në mënyrë simbolike këtu janë 100 licenca. Pra nga 95 tregtar kemi shkuar në 100, pra dhe jemi rritur pak, sigurisht edhe kur orat shtohen, do shohim dhe mënyra kush do që të modifikoj tezgën e të ketë hapësirë për më shumë reklamim, por unë besoj që sot i kemi dhënë dignitet atij që shet, i kemi dhënë dignitet atij që blen, i kemi dhënë dhe dignitet atij që thjesht kalon. Veliaj tha se ambienti i ri do të jetë një vit pas një pagesë për komunitetin rom dhe atë egjiptian. Filmi Zgjoj i regjisorës nga Kosova Blerta Basholli mund të nominohet për çmimet Oscar. Prodhimi kinematografik mori vlerësimet maksimale në një garë me 91 vende të tjera. Kosova është renditur mes 14 shteteve të tjera në listën e ngushtë për nominimet Oscar me filmin artistik Zgjoj të regjisorës Blerta Basholli.
Në kategorinë e filmit ndërkombëtar me metrazh të gjatë, për edicionin e 94 të çmimit Oscar, Zgjoj kaloi me sukses në raundin tjetër të votimit, edhe pse ishte në garë me 91 vende të tjera në këtë kategori. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e quajti sukses të jashtëzakonshëm, duke vlerësuar lart punën e kastës së aktorëve. Apo menoni që mundet me ecë punë mirë çështoa? Filmi Zgjoj është i frymzuar nga historia e vërtetë e Fahrie Hotit nga Krusha e Madhe, e cila në kërkim të burrit të saj të humbur gjatë luftës në Kosovë, fillon një biznes bujqësor për të siguruar mbijetesën e familjes. Ajo e nis këtë angazhim duke u përballur me një ambient tradicionalisht patriarkal, ku ambicia për të zhvilluar nuk mirëpritet. Nëse fiton nominimin për Oscar, Zgjoj do të bëj filmi i dytë nga Kosova që do të arrinte një gjë të tillë, pas filmit Shok në vitin 2016. Edicioni 94 i çmimeve Oscar mbahet më 27 mars të vitit 2020. Përfunduam, ky ishte edicioni qendror i lajmeve për sot, emër kur 22 dhjetor. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.